rëfimet kuranore mbi krijesat më të mira në fytyrën e tokës, mbi jetën e pejgamberëve të Zotit, mbi jetën e të zgjedhurve të Allahut subhanahu wa taala. Jemi në fillimin e fillesës së jetesës në tokë. Krijimin e Ademit alayhis salam, peripecit që kishte në fillim dhe tani kaluam në një fazë të re ku vetmia e Ademit alayhis salam u largua me krijimin e gruas së tij, Havas alayhis salam. Dhe na folëm diçka në mësimin e kaluar për rëndësinë e familjes dhe se si buri dhe gruaja e plotësojnë njëri tjetrin. Dhe se ata dy, që nga e kohë e gjerë mësot, duhet të kenë prej projekteve kryesore në jetë ndërtimin e shëndosht familjes. Ku se cili nga kandi i vetë dhe si pas angazhimeve të vetë, a jepë kontributin për të përsos zhvillimin e asaj familje dhe për të nxjerrë fëmijë e vlad të hajrit të cilët do të adhurojnë Allahun subhanahu wa taala, do të zbatojnë mësimet e Islamit, do të bëhen model, shembull për të tjerët, do të thrasin në Islam me veprat e veta para se me thirrë në Islam me fjalët e tyre, dhe do të jenë krenar me këtë fe dhe do të shërbejnë këtë fe sa të jenë gjallë, pa marë parasysh me qëfar peripeci balafaqohen ata, pa marë parasysh me qëfar probleme dhe vështirësish, me qëfar sfidash do të balafaqohen ata njëtë të tyre. E prodhimi i këtyre fëmijëve gjder është e vështirë, por në këto korën të cilët jetojmë ne është edhe shumë më e vështirë. Andaj një prind serios, një burr serios, një grua serioze, janë ata dhe ato që e kanë prioritetin kryesor në jetë, kujdesin e tyre për këta fëmijë dhe edukimin e tyre, duke i përgatit ata që t'jenë të aftë të ballafaqohen me të gjitha sfidat e jetës pa humbë asgjë nga Islami i tyre. Edhe si thënë të na populli, të vendosim dorën zemër, është goxha një përgjegjësi e madhe. Është goxha një sfidë e madhe. Nuk është gjë e lehtë që të arrihet ky qëllim. Andaj Allahu i madhreshëm nuk e la Ademin alayhis salam vetë. Krijoi edhe gruan e tij dhe ata dy bashkë e filluan jetesën në xhennet e pastaj ran në tokë dhe filloi jeta e tyre në tokë. Për çka u kriju Hava alayhis salam? Edhe kjo është pyetje që e parashtruam në fundin e mësimit të kaluar, si pyetje që kërkon përgjigje. Allahu i madhërisëm në surën An-Nisa, shikoni surën An-Nisa që flet për gratë. Edhe kjo është e përsia e Islamit karshifeve tjera, sepse në Kur'an ka emërtu krejtësisht një kapitull me emrin gratë, që fletë për to dhe rëndësin që kanë ato dhe vlerën që kanë ato. Në ajetin e parë e nisë këtë kapitull, këtë sure, kështu: Ja juhen nas, itteku rabbekumu ledhi khalakakum min nefsin wahida. O ju njerëz, keni frikë Zotin i cili ju krijoi nga një nefs, nga një shpirt, nga një person, wa khalaqa minha zawjaha, dhe prej ti krijoi palën e vet, krijoi gruën e vet, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, dhe prej këtyre dyve
përhapi shumë bura dhe shumë gra. Dhe të ishin të partë, Ademi a.s. i pari, prej ti krijohet Hava a.s. dhe prej këtyre dyve pastaj vazhdojnë edhe shtohet njerëzimi, ashtu si kurse edhe sot na jemi dëshmitar të këti shtimit, që ndodha edhe sot. E përmendëm na pak mësimet e kaluara se është një arvatje djallëzore, iblisore, për ta pengu për hapjen edhe shtimin e numrit të njerëzve në botë, në përmes ofertave degeneruese që i bën iblisi në përmes disa i thtarve të vetë, ushtarve të vetë. Fenomeni LGBT është ofertë edhe arvatje për të paksu numrin e njerëzve në botë. Dhe se ata njerëz që do të shtohen në tokë, zakonisht do të adhurojnë Allahun subhanahu wa taala, dhe normalisht kjo është konflikti që kishte iblisi i mallkuari me babën e njerëzimit Ademit alayhis salam, dhe vazhdon ky konflikt në forma të ndryshme të jetë i gjallë edhe sot. Andaj Allahu i madhëshëm në këtë ajet ju drejtu njerëzve në përgjithësi pa dallim besimi, nuk tha ju besimtar, po tha ju njerëz, keni frikë Zotin tuaj, i cili krejtve besimtarët dhe jo besimtarët i krijoi për një njerëzit, për Ademit a.s. dhe për këti një njerëzit krijoi gruan e ti, palën tjetër, dhe për këtyre dyve pastaj bëni shumë meshkuj edhe shumë femra. Pra, Ademi a.s. quhet Ebul Beshar, baba i njerëzimit, njerëzit i parë me të cilin e filloi Allahu i madhëshëm krijimin. Dhe prej ti krijoj gruën e vetë, siç është e qartë në këtë ajet kuranor, wa minha wa khalaqa minha zawja, dhe prej ti krijoj, domethënë, gruan e tij. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithin që transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi nga Ebi Hurajra radhiyallahu anhu, thotë kështu: "Istawsu bin nisa'i khaira." Këshillohuni me zvete që të kujdeseni mirë për gratë. Shikoni, nuk mundesh me gjeti kësi porosi në fejtë tjera. Edhe pse, akoma akuzohet islami për shtypjet grave, për padrejtësinë ndaj grave. A realisht, kësi porosie nuk i në librat e feve tjera. Qoftë ajo në Injil, në Dhjatën e Re, apo në Teurat, në Dhjatën e Vjetër, që të dhjatë e përbëjnë Biblën, bashkë me psalmat e Davudit. Nuk i, për kundrazi, ata deri në shekullin e kaluar, grua, do më dhonë, së është logarit, as ka pas kërë një farë të drejte. A pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, përveç që ai porosit, thot edhe ju tjerët, porosit një njëri tjetën që të kujdeseni e cilën i mirë me gratë. Pse kjo? Fa innal mar'ata khuliqat min dhil'a. Sepse gruja është kriju nga brinjë. Wa inna awa jashayn fi dhal a'la. E pjesa më e shtremt e brinjit është në pjesën më të lartë të saj. Nëse keni pa bri, mund ta vëreni domethënë se si duket, do thot forma e bririt, kjo. Ku është më e shtremt, a shef? Më e nalta, më e shtremta. Që kjo është, do të brinë të përgjithësi, e kjo është një bri. Tamam se ka të regu Allahu, se ka të regu pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në hadithin e ti. Pas e thështë shto, fa in dhe heb të të kimehu, keser të hu. Nëse donë ti me e drejtu, kjo është e po, e shtremt, hark. Se donë ti me e drejtu, thejet. Wa in taraktahu lam yazal a'waj. Nëse lën ashtu vazhdon me qen i shtrëmt. Fastawsu bin nisa'i khaira, edhe një herë porosit me një tjetër që të kujdesen dhe të jenë të vëmendshëm dhe të sillen mirë me gratë. Hadithi është i saktë, transmeton Buhariu dhe Muslimi, pra nuk ka dyshim në vërtetësinë e këtij hadithi. E tash, ky ajet dhe ky hadith tregojnë se gruaja është prej burrit. Dhe se
ka disa karakteristika natyrore në të cilat e ka krijuar Allahu Dhul-Gjelal. Dhe për këtë shkak ajo kërkon trajtim special. E këto është problemi i shumë meshkujve sot, edhe i shumë burave. Nuk kanë kuptu si duhet këtë porosi edhe të Kur'anit, edhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po, normalisht nuk kanë kuptu këtë porosi e as islamofobt, e as orientalistat, edhe as ata që, do thot, as feministet, ato që mundohen me bo barazi mes meshkujve dhe femrave. E barazia nuk është drejtësi. Barazia nuk është drejtësi. Për shembull, nëse bëhet obligim me paguajt taksën i njëjti si i pasuri, si i varfuri, kjo është barazi, ama nuk është drejtësi. Se i pasuri ka pasuri të madhe. Edhe nëse paguon, supozojmë për shembull, aftë 100 euro, edhe 100 euro i paguon i varfuri, nuk është këtë drejtësi, edhe pse është barazin në shikim të parë. Edhe normalisht, të i pasë parasysh këtë ajet dhe këtë hadith, ka dy mendime të ulemave në lidhe me kuptimin e këtyre argumenteve. A është Hava a.s. e kriju me prej brinit Ademit a.s. në mënyrë të veçantë, apo është e kriju me prej Ademit a.s. pa u specifikue nga cila pjesë ka ardhë. Një grumbull i madh i dietarëve ndajnë mendimin se Hava alayhiselam është krijuar nga brinji i Ademit alayhiselam. Ka disa transmetime që nuk janë hadithe, janë mendime të ulemave në për tefsir, se Ademi alayhiselam ka qenë në gjumë dhe kur e zgjum e ka vërejtë se i mungon diçka, kur e ka po pastaj Havën alayhiselam dhe më thonë të krijume, dhe kjo ka qenë dhe më thonë zënafila. Mirë, për kjo nuk është hadith, është mendim i ulemave të tefsirit. Edhe kjo hadith të sinizova para jush, nuk e specifikon se gruaja është kriju nga briri Ademit alayhiselam. Është kriju nga briri, ama i kujt nuk është të specifiku. Kurse ajeti e përmen se është kriju nga Ademit alayhiselam. Andaj, djetarët tjerë që janë ma pak në numër, thënë, nuk duhet të themi se është kriju nga briri Ademit alayhiselam, por është kriju nga Ademit alayhiselam. Pa e specifiku dhe thëtë se nga cila pjesë. E tash mirë, pa marë parasysh cili mendim është i sakt, i pali apo i dyti, qka dhe me thonë, kjo porosi që e tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kujdesu një për gratë, cilu një mirë me to, porosit një tjerët cilën mirë me to, se ajo është kriju nga briri, e pjesa me lartë e bririt është me shtremt, nëse donë me drejtu, ajo thejhet, nëse e lenë ashtu si është ngellet e shtremt, ju porosit që të porosit një tjetin përsëri, të silën i mirë me gratë. Qka do me thonë kjo? Ulemat kanë thonë kjo ajet dhe kjo hadith realisht neve në mënyrë shumë simbolike edhe shumë të përgjeshme në të regojnë karakterin e femrës. Dhe se trajtimi ndaj saj duhet me qenë jashtë zakonisht i veçantë. Edhe prej këtuit denëshesh e përsia e islamit ka shifeve tjera. Tash, dikush ka muslim me thonë, po mirë, si e trajtojnë musliman të femrën sot? A e trajtojnë si që imëson Kurani dhe Suneti? Apo jo? Kjo është temë tjetër. Po, është e vërtetë se në shumë vende, përfshi edhe vendet tona, muslimanët nuk e trajtojnë femrën si që në mëson neve islamit. Shembull, njëra për padrejtësive që a bëjnë familjet tona, femrave tona, bijave tona, është mos dhënja e trashëgimis atyre. Edhe kjo ndodhë për shkak kanunit, jo për shkak të islamit. Me për sëri, islamofobt flasin për padrejtësin që a bëjka, kinëse a bëjka islami femrës. A që sa vite jetojmë ne dhe sa vite dekada e sheku jetojmë shqiptarë,
nuk e japin trashëgimin femrës, bijave të veta. A islami insiston që të jepet e drejta. Pra më do, që ata islamofob që nuk japin të drejtën trashëgimi bijave të veta, qohën edhe folin pse njëse vajzës e dyjse djalit në islam. E bëjnë çështje këtë, sepse kjo është pjesa e drejtësisë që e ofron islami. Se vajza e merr nihise për shkak se një pjesë të vogël të jetës e kalon te baba, te shtëpia e babas, kurse pjesën më të madhe të jetës e kalon ku? Te shtëpia e burrit. E burri vet i ka marr dyjse bi babas vet, gruaja ka marr nihise bi babas vet, sa i se u bon? Tre. Vllavi vet i ka marr dy nisi pi babës vet, gruaja vet e ka marr një nisi pi babës vet, sa u bon? A u bon barabar? Kjo është urësia e shëriatit. Kjo është epërsia e islamit. Edhe na kur themi ej, ju edhe që ketë nuk e bëni, e ju keni metë me folë për pastaj për drejtësi, për drejtat e grave. Lexosha para 2-3 jave në Kosovë disa femra kanë lip hakin e tyre prej trashëgimin e pasurisë babës. Edhe i kanë nxjerrë situatën në gjyq. Me vite presin edhe nuk hec puna. Edhe normalisht është i dhnuar, janë i dhnuar vllaznit e familja pse këto femra kanë lip hakun e vet. Tash a pse ka islam në ato familje, janë idhnu ata, pse s'ka islam? Pse s'ka islam? Se me pas islam, kjo punë është, s'ka nevoj me shku në gjyq, hiq. Edhe ne, si musliman të vërtet, të sinqert, momenti që në vdesin prinderit, duhet me mbledh motrat, me thonë, oj motra, që kjo është të shkimia e babës. Ne jemi për shembull, dy vllazni, tre motra, pasuria jo ndatë, dhe thot, në hise, ka dy hise të konë djemve, ka një hise të konë vajzave, edhe se cili e merë hisen e vetë. Edhe matematikën që të rrua pak më atë, kuptohet barazia e vërtet, e drejtë këtë rasë, që se cili në fund e ka pasurin e plotë. Hisen e plotë, përsa si e pasurisë, normalisht varët sa ka lonë të rashkimi baba i burit edhe baba i grus. Mirë po, ajo që duhet të them është se në përmes këti ajetit dhe këti hadithit del shesh, dhe thot, kërkesa e islamit që t'jemi dëvëmenshëm kërshi femrës. Sepse kriimi i saj është karakteristik, është i veçant. Si shka orë në hadith, dhe thot, nga brini i shtrembërt. Dhe ma i shtrembërt është në majën e vetë. E tash ulemat kanë thonë cila është maja e femrës, dikush kanë thonë zemra, dikush kanë thonë mendja. Dikush përshkak se është shumë emocionale, dikush thotë se emocionet ndikojnë në mendjen e saj edhe vendimet i merë shpejt pa i mendu mirë. Edhe andaj kanë herë e bën një veprim e thotë një fjalë pa e matë mirë, pa analizu mirë. Dhe pastaj bëhet shpejt pishman për atë që ka thonë edhe atë që ka marrë si vendim. Andaj burri i vërtet është ai i cili nuk përshpejton në revanshin e tij kashi gruas së vet apo në hakmarrjen e tij kashi gruas së vet, nëse ajo bën ndonjë veprim apo e thotë një fjalë pa e marrë mirë dhe pa e pjek mirë. Sepse është natyra e saj e tillë. Disa ulemo kanë thonë që kjo shtrembësi që ka brini është ajo që ja mundëson gruës me majtë fëmijën gjoks edhe kur për ullet dhe thot koka, qafa edhe krau i saj për mi fëmi e sikur se me mbuluat fëmi me gjithë trupin e vetë. Edhe kjo është njëra për urësive pse e ka përmend për nga meri sallahu alaihi wasallam këtë formë. Që kërë e përshme keni po, neve babalartë, kërë i marim foshën e tona, zdim si ti mojmë. Edhe i kapim edhe, hënë se të të nabere, hënë se të përzdredhët.
Ama hep e nonës, nona me të parën e kapë edhe, ku njerës ndodhë dhe më thonë mu përzredhë fëmija në dortë nonës, ama përzredhë në dortë babës, se zdi me mojtë nësë, se forme e krijimit tonë është e tilë që, dhe dhe të na mësme pas atë ngrosi dhe atë përputhje mes foshnjës edhe, dhe dhe të formës trupore të nonave për të imajtë ato fëmi. Andaj, ky hadith e ndjen në shesh atë që e thash pak më herët, do të konstruksionin emocional dhe të ngjeshëm që e ka femra. Dhe kështu është femra, është emocionale, është e ndihshme, senzitive, preket shpejt, andaj kërkon prej burit të jetë shumë i vëmendshëm kashi. Bile bile pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith tjetër të vërtet i ka përshkujt gratë si qelqi, si gjami. Në më kujki bardak për shemë qajt që në shkup të e pim qajt në Allah ma shumë se kafen. Allah kina metë matë modën e vjetër. Në mund, gotat e qajt duhet mbajt mirë, se përra një gotë e qajt thejet. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha rifqan bil qawarir. Silluni but dhe me kujdes të veçantë me gotat e qelçit. E kishte për qëllim me gratë. E tash para mendoni këtë përshkrim të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe sjelljen e burrave musliman të vendit ton, neve me gratë tona. Si sillemi na? Ku është ajo ndjeshmëria jonë? Ku është ajo butësia jonë, ku është ajo kujdesi jonë dhe tyre. Ose, për shembull, si janë reagimet tona kur ato janë, domthonë, janë emocionale, janë senzitive, janë ndikimin e ndjenjave tyre, flasin e fjalë pa e madhë, veprojnë një vepër pa e analizu mirë, edhe reagimet tona si janë. Edhe normalisht si ka qenë, reagimi i pejgamberëve Zotit dhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe këtu neve na del shesh ajo mos zbatimi i këtyre porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në jetën tonë. Mos kujdesi i duhur për gratë dhe mos pasja parasysh e këtyre fakteve që kanë të bëjnë me nonën e njerëzimit, me gruan e parë. Dhe të gjitha femrat pas sa janë të tila, janë të tila. Andaj, gruja zakonisht, thënë djetarët, duke pas parasysh këtë përshkrim të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është kriju emocionale dhe senzitive, sepse misioni i saj në këtë jetë është me këtë karakteristikë. Sikur se edhe buri, për shembull, do të më kom pak i vendos, e i prerë, e i ashpër, në dosende. Gruhet më kone kundrët. Edhe ky burë me këto karakteristika, dhe aje gruhet me ato karakteristika, kur bohën bashkë, bohën të aman. Andaj, Ademi, alisam se ishte vetë, ishte i mangët. Kur u bohë më havën, a.s. u bohë të aman. Tash, edhe karakteristikat, ky i ka disa, ajo i ka disa, tamam plotësohen. Se misioni i gruas në jetë ka të bënd me ndjenja, me emocione, me ndjeshmëri. E kini po fëmit si lidhen për nonën. Fëmija nuk flet, ama si të janin zoni nonës vetë, më njerë qëtësohet, më njerë rahatohet. Se lidhshmëri është emotive. Edhe ndjeshmëria e nonës është e tillë që nëse fëmija është jashtë me kilometra larg dhe i ka ndodhur diçka, nona e ndjen. Thot ka ndodhur diçka djalit. O baba jo, baba vazhdon me bo mohabet me shoke, me pi kafes. As se trublon hiç se ndjen ai. Bile edhe kur e thirr gruaja me thonë o burr, o njeri. Çere be mos ka ndodhur diçka me djalin ose me çikën. Hajtë besat i ju nona që shtu keni vezvese. E ku telefon puna, prime, kishtë ndodhë një qka.
Kjo është ajo që Allahu i madhëshëm jo rastisht e ka krijuar në këtë formë nënën. Sepse roli i saj është do të kultivon ndjenjat dhe emocionet tek fëmia i vet. Se murit fëmit veç me bab, ata bon agresiv, bon të ashpër. Ata nuk kanë butësi, nuk kanë ndjenje, nuk kanë emocione. E ndjenjat dhe emocionet i marrin pikujt, për nënës vet. Dhe për këtë arsye, do të natyra e misionit saj ka qenë ajo që Allahu i madhreshëm e ka bo nënën, e ka bo femën dhe mund të tjilë. Andaj, ky hadith të regon dhe më dhonë se me këtë karakteristikë që e ka nona, e realizon qëllimin e misionit të saj në jetë. Të regon që ka ndjenja, ka emocione, do thot edhe me, mënyret menduarit të saj është e përzirë me ndjenja dhe emocionit të saj dhe si pas tyre ajo e zhvillon jetën e vetë. Pjesa tjetër është do thot tendenca jonë për me drejtu brinin e shtrenjtë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na tregon po na e bën shumë të qartë se mos tento. Se kjo është gabim. Se çdo herë kur burri don me e bë gruan si vetja, ka me thy. Andaj nuk është roli jon i burrave me i bë gratë veta si vetja. Por roli jon çka është, është me punu për me kuptue se si është e krijuar gruaja. Edhe si till do të thotë me bashkëjetu me të. Përndryshe nëse ti tenton me drejtu, ki me e thy. E ka në disa transmitime, thyrja e saj është çka? Divorci i saj, ndarja e saj. Na kemi të folë se femra është krijesë emotive, senzitive, e ndjeshme, emocionale. Edhe ajo, kur braktis nonën dhe babën e vetë, familjen e vetë, edhe vjen të ti, si nuse, ndjenjat e saj që i ka pas të lidhjes me nonën e vetë, tash i ka me ty, si burë të saj. Këtë ato ndjenjat dhe emocionet që i ka pas të prind e vetë, si dumos të nonën e vetë, tani mo i ka me ty. Sjellja jote e vrashë dhe saj, padrejtësia që e bën asaj, shpërfillja që e bën asaj, ignorimin që e bën asaj, mos respektimin që e bën asaj, e fund, kur kulmon kjo me divorcin që e bën asaj, është thyrje. Do të ketë atë lidhje të fuqishme që e bën me ty, ti e shkëput. Edhe kjo është thyrje për te. Thyrje që mo nuk gjitet më asaj. Edhe është interesant një prej meseleve që pa të lexuar para shumë viteve. Një burrë dhe një grua ishin, kishin pas mos marrveshje. Edhe kishin ardhur te hoxha te kadhiu, mu nda. Para ndo mos marrveshje. E ki kadhiu thot po me një kusht që do thot mu zhvesh gruaja para gjithve. A më thotë, si ka mundësi? Thotë, kjo është i vetë më kushtë. Jo, thotë, zbonë. Jo, bonë, jo, zbonë. Shkon edhe më shefet më zburit, edhe të fillon më zhveshë. Thotë, ku shkove ti? Ati ishte baba, ati ishte vlavi, shkoj më zburit. Ta ku shkove ti apet të buri? Se ma afër se burin, femë, më kërtë martot, më nuk ka. As non, as zbonë, as vla, as këken. Pse e them këtë? E them juve, që i një bura, kushe i martum, me kuptu se po vlenë për gjithë, inshallah, ota lata që janë pa martum, martohen, edhe me kuptu se sa ato janë të lidhu në për burat e vetë, dhe sa burat nuk janë të vedishën për këtë fakt. Edhe sa arogant edhe drash janë dhejtyre, dhe shpërfilës. A nëse ka në të krijesat emocionale gjë, dënim matë madhë, është shpërfilja. Shpërfilja. Ajo donë, do mundohet këtë dëshirat me t'i plotësu, këtë qefet me t'i shumëven, ma betë, këtë ti
i lodh për punët, i lodh me probleme, ti rinë telefon, kjo është për fillje që ja bën buri asaj grua, kjo është mbytje për te. Nuk ka do më thonë. E sot, fatkesisht, po ndodh një shkëputje me zburave dhe grave, që jetej më një shtëpi për shkak dy elementeve jashtëzakonisht rrezikshme. E para televizori, edhe varësia e disa grave prej serialeve, dhe e dyta telefoni, dhe varësia e shumë burave dhe shumë grave prej tyre. Vëse me nejt buri dhe gruja me bërë muhabet, njona rinë televizor, tjetër rinë telefon. Edhe vëse mi kalu qastet e mbromjes në atmosferë romantike, plot ndjenja, emocione, dashuri, respekt, ata i harxojnë kohën me tjertë. Gruja me ata mysafirët e Turqisë në përmes serialeve, buri me ata mysafirët e rjetëve sociale. Edhe pa dyshim, vendimi ma i sakt është që kur buri, gruja, fëmijët vinë shtëpi, me ishim me televizor, me imshel me telefona, edhe me jetu pa to. Atere ka me mbretru në shtëpia tona edhe dashuria, edhe respekti, edhe kujdesi, edhe muhabeti, edhe shumë të mira, edhe bereqeti gjithsesi. Ama përderi sa televizori është i dhejës 24 orë, edhe 10-15 seriale që lunë në për shumë kanale, janë top tem, edhe përderi sa telefoni është vazhdimisht i dhejëzur, dhe je i kyqën në 4-5 rjetët sociale, dhe ki vakt me ketë dynjon me folës, ki vakt me bu muhabet me gruën tonë, me fëmijët e tu, aty mos ka rahati dhe s'ka bereqet. Andaj, t'jemi të vëmendshëm, edhe t'jemi të kujdesshëm, sot, sa zbohet vonë nesër, e nesër do bohen pishma njëzit për këtë kohë që se kanë kalu bashkë, mirë po, atër do bohet vonë. Andaj, femra kërkon kujdes, se është krijesë e tillë. Ashtu si kurse femra jep kujdes jashtëzakonisht të madh fëmijës së vet, që natën për shembull kur smuhet fëmia, kush është i pari që zgjohet prej pindërve? Nona. Ka dhe burra që e kanë gjumin e rond topi me kris si del gjumi. Ama s'ka vakiz, unë e barëm s'kam nia, s'kam pa non që i smuhet fëmia dhe ajo nuk mundet më qu. Vesh nëse është ka në smundje të rëndë, dhe pinë e ilaç të rëndë, ama kështu me qenë, do më thonë normal, nuk ka mundësi nona me ndetë të fletë, e fëmija ka temperaturë. Jo, diçka ma serioze temperaturë. Së mundet me ndodhë. E atë kujdes që e ka nona për fëmijën e vetë, edhe atë kujdes që e ka gruja për burin e vetë, e kërkon edhe ajo prej, edhe prej fëmijëve edhe prej burit. Edhe andaj, në momentin që e kërkon e si jepet, ajo thehet. E ndihet e braktis, ndihet e vetmume, ndihet e marginalizume, ndihet e ignorume. Ajo është thyerje për te. Edhe masene kur e hum besimin, edhe kur e hum shpresen se mund të trajtohet ajo, ashtu si kurse ajo i traton fëmijët dhe burin e vetë, atër normalisht humbet edhe respekti, fillon edhe këthimi i fjales, vjen edhe divorci, edhe mo, ajo brinjë e shtrend, vense me u knash, ashtu si është, u thy kejt, edhe u prish kejt situata. Andaj, gjithë ne si besimtarë, do më thonë, e kemi për detyrë dhe obligim, të jemi shumë të vëmendshme në lidhje me këtë temë, edhe të mos lejojmë që të ftohen raportet tona mes nesh, mes burit edhe gruas, për shkak, domethënë, të këtyre rrethonave të reja bashkohore. Edhe njëherë po i kthehem rrjeteve sociale, të cilat janë bërë, do thotë, një dushman i qetësisë edhe rahatisë në familjet tona. Përshka këtë shpërfiles ose shpërqendrimit që i bëhat edhe burit, edhe gruas, edhe fëmijëve në këtë rast,
nga detyrat dhe obligimet e shtëpisë, edhe tjetra që është një, sikur se pa ta përmendë një për derseve, një bombë e kurdisur përshka këtë keq përdorimi që bëhat aty. Edhe shumë njerëzi bin në këto bombat kurdisuna, në këto kurthe. Edhe pas e normalisht, pas e që është kurth e kurdisur, bombë e kurdisur, kush bien te, mo nuk e dëmton veç vetën e vetë, po dëmton, do më thonë një grumë matë madhë, njerëzme dhe këtu fatë kësi shumë njerëzi nuk janë dhe menshëm për një gjatë të tjilë. Pra kjo është e përket krijimit të Havës a.s. Allahu i madhëshëm të regon se ka krijuar nga Ademi a.s. Për i ti, pejgamberi sallallahu a.s. të regon se është kriju për i brinit, e brini është i shtremt, dhe kjo ajet dhe kjo hadith të regon fillimin në origjinës së gruas, që me te Allahu i madhëshëm e plotësoj burin, edhe bashk ata e filluan jetën. Tani, normalisht, ku jetuan ata? E filluan jetesën e tyre në xhennet. Pra Allahu i madhërisëm vendosi që Ademi a.s. edhe Hava a.s. dytë ata të jetojnë në xhennet. Dhe t'i gëzojnë krejt ato të mira që i kishte xhenneti, që i ka xhenneti. Dhe han, u tha hani dhe pini, krejt që ka shifni, krejt që ka do të dëshironi, por një pemë për pemëve që është në xhennet e keni ndalume. Tregon Allahu dhe gjera në surën Araf, ajetin 19, të të kështu. O ja Ademu, s'kon ente o zaugju ke lë gjenne, o Adem, bano ti dhe grua jote në gjennet. Fekula min hajthu shiqtu ma, edhe hani, katë doni. Wala të kraba hadhi shëgjara, por mos ju afroni ju të ditë kësaj pëjme, fe të kuna min e dhalimin, e të bëheni zulum qarë. Do të kejt i keni të lira, i keni të hapuna, ka të do një shkoni, që ka të do një hani, por që këtë pëjmë, kësaj pëjmë e mos ju afroni. Nëse i afroni, bëni zulum qarë. Në surën Bekare, ajetit 35, thotë kështu, wa kulna ja Ademu s'kun ente wa zaugju ke lë gjenne, wa kula minha ragadën hajithu shiqtuma, wa la të kërëba hadhi shëgjër dhe fëtë kuna minë të dhalimin. O Adem, bano ti dhe gruaja jote në xhennet. Dhe hani dhe pini nga bolloku i xhenetit. Ka të doni, por mos ju afroni kësaj peme e të bëheni prej zullumqarëve. Pra Allahu i madhëshëm u tha hani dhe pini me bollok sa të doni, sa të keni qef, hiç pa nal për të mirave të xhenetit. Xheneti i madh, loj loj pemsh edhe ushqimesh sa të dush. E ta shikoni çka do thot lakmia, çka e korit burin kajnës, e kanë thonë lakmia, krejt ato halal veç një pem haram. E Ademi a.s. hec knaqu knaqu, ama synit e jo harami. Edhe njerëzit sot, sa të du shkan halal, ama syni jetë e harami. Që kjo është abjati njerit. Andaj, njerit me po të gjatë me nefsin e ti. Që mos me lonë, me ra në ndikim të nefsit e ti. Pra, indarej, ti afrohen pemës të caktuar. Ola të kraba hadhi shëgjërëve të kuna minë e dhalimin, mos i afroni kësaj pëjmës e të boheni prej zullum qarve. Cila është ajo pëjmë që ka përmend Allahu në këto ajete? Normalisht, ajete dhe hadithet nuk e kanë konkretizu se qëfar pëjmë është ajo, qëfar loj pëjmë është, qëfar ushimi është ajo. Normalisht ka shumë israelatën lidhe me këtë, po ajo neve nuk në interesonë. Se ne kena përmend që në fillim, do flasim veç gjëra që kanë mbështetje në Kur'an edhe në hadithe të sakta të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, Allahu dhu gjëral e ka përmend se ajo pem është shëgjët e lkhuldi vë lmulki la jubla, pem e përheshmëris dhe pushtetje që nuk përfundon. Edhe kjo është sfida që nga adhemi e deri më sot që ka
njerëzimi. E kjo është një lloj konkurrence që njeriu i prishur ja bën Zotit Dhul Gjelal, ose tenton me ja bën Zotit Dhul Gjelal. Se vetëm Allahu është i përhershëm. Dhe krejt krijesat tjera kanë kufi. Siç kanë fillim, kanë edhe mbarim. E shejtani, kur e ka mashtu Ademin e Sam, në përmes kësaj dere i ka shku. A dënë të bosh e ati përhershëm? Atëherë, du shme ongër për kësaj peme. Është interesant se ajeti kërëndon nuk thamë mos ha për kësaj peme. Po thamë mos ju afro. Mos ju afro kësaj peme. Edhe kjo është porosia shumë e madhe pedagogjike që jep Kur'anin përgjithësi dhe Islami. Harameve mos ju afro. Se të ju afru harameve, shumë malet e ki me rata. Andaj besimtari menqër është ai i cili urin lark harameve. Nuk e sfidon vetë vetën të ju afru harameve. Pse sepse sa më afër haramit, aq më vështirë është rezistenca. E besimtari menqër është ai që ik lark haramit. Ama ti je besimtari fort, ti je devot qëndeti, po, ama sa ma lark, ma pak sfidohesh, ma pak dhe më thonë hamenësohesh, lakmija është, se ku ta shofsh, andaj në Islam, për shembull, është ulja e shikimit, se shikimi do të ka kanal drejt për zërin nga syrit të zemra, edhe të vulloset, ai epsh, ai pasion në zemën tonë dhe ti pasek i fështirë me hekë për zemës. Ande ule shikimin, mos ju afro, se rëndë është me konë afër haramit e mës me rëndë haram. Ande Allah i madhëshëm e përdori këtë termë që tha, wala te kraba hadishë, mos ju afro, kësa i peme. Nuk tha mos hapë kësa i peme, mos ju afro. E shka bëjmë nasët? Na shumica për neve e kanë haru këtë mënyrë islame dhe veprimit. Nuk i prim punëve, si kurse është e fjala popullore, do thot shqiptare, prite punën sa su ba, prite pilak, mëse letë ndodhe, se kur të bëhet, mos kishka banë, mos banë zonë. Andë priti punëve, lakë, pri punëve për para, mos le me t'u afru e keqa, ose mos e le vetëm i afru keqës. Gjithë ditë rrinë me kockar, e thua në valla s'luj, po shokë si kam kockar, po si të posh kockar. Gjithë ditë rrinë me alkoholista, thua valla, ata pinu në spi, po edhe ti keme pi. Vazhdimisht rrinë me kamatash, dhe ata unë e zbaj, edhe ti keme po. Smur, ama hiku, larkë punëve të këshia, nëse do me qenë rahat. Andaj në Islam është që kjo porosi që thotë se dudhëria, mbyllja e shtegut, e cila qënë të një keqe, rrisa ma larkë asaj, për me qenë ma rahat edhe ma mirë. Andaj, si kurse ti kishin ndejt larkë, Ademi a.s. dhe Hava kësaj peme, sigurisht e s'kishin boga për. Mirë po, lakmija, dhe kureshja për të kuptu se qka është kjo peme dhe qka ndodhë nëse hamë për këse peme, shkun tu afru, u afrun, kur afrun, atër gabun. Qka ndodhi kur afrun pemes edhe kur e hangrën atë peme, e mshallë e përmenim në dersin në ashëm, duke lutë Allahot në ebdi të të vishme dhe veprat mira, në ebsin qëtet në fjallë dhe vepra, dhe ashtu që mështë në ka bashkuar në këtë me gjithë hajrit, përmësuar diçka prej Islamit, prej Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu na bashkon me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam gjatë të firdos.